Trajneri i skuadrës së Real Madrid, José Mourinho, është i qartë në kërkesat e tij të merkatos, të cilat sipas tij do të mundaçojnë skuadrën e Los Blancos drejt triumfit në La Liga dhe në Champions. Tekniku i njohur portugez ka kërkuar nga presidenca madrilene që të shpenzohen miliona euro në merkatën e kësaj vere, në mënyrë që të arrijë suksesin në sezonin e ardhshëm. Për këtë arsye, plani është që të largohen të paktën 6 deri në 8 lojtarë të organikës aktuale, mes të cilëve Pedro Leon, Lasana Diarra, Gago, Dude, Canales, njëri prej sulmuesve Higuain ose Benzema, apo edhe Kaká, në mënyrë që të mbërrin 3 ose 4 element nga më të mirët në qarkullim. Objektivi i parë i Mourinho's është ansori i djathtë brazilian Maicon, i cili aktualisht luan tek Interi. José Mourinho është i bindur se operacioni për të marrë Maiconin mund të realizohet duke futur në tratativë yllin brazilian Ricardo Kaká, i cili pëlqehet nga trajneri i Interit Leonardo. Ndërkohë, një tjetër lojtar që pëlqehet shumë nga madrilenët është Sanchez, por problemi është se në tratativat për Kilianin janë përzier shumë klube: Juventus, Inter, Manchester City dhe Manchester United, por në mënyrë të veçantë Barcelona, e cila është më e favorizuar se sa të tjerët. Një tjetër futbollist në listën e Perez dhe Mourinho's është sulmuesi brazilian Neymar, i cili vlerësohet 45 milionë euro.